Ja, e mos iu riva që ti të bëj punë, kështu që ju lumtin kom shumë. Mi un po patave. Unë dhëtë përnënsohet nesër së mas nesër. Për kërë i trafikantin e kategorisë forë Kokëdhimën, po problemi është që na dobojmë dhe moshe të una, dhe t'i bojmë pak e prezent federatës, organizmave të nërshëm, se aj po trafikant gjatë gjithë kampionatit. Pa të në mundje djerë së mas nashkuj, nëse të ta e kërkoj që me hum këtë kampionat, me këtë të dojnë në kategorisë 2, se kam problem, për firin e kam shumë problem. Se kena pësu deformacione fizike, psiqike, ekonomike, gjithësi për i ti. Kështu që kjo dhe tjetë prezentimi parë me këto instansat kryesore, por kërkoj për i ush mobilizim. A që do të rabi bërën e prejda të të rabin? Vesë, unë nuk du azion të jetër vetëm të muni firë, nuk ka asi problem, nuk kam prezentime për me ike, më me neje, dhe tjere, tjere, historina. Kjo është. Sepse, sinqerisht, unë për vendi, personalisht, në kena bon biseda bosh, kam kenë një trusni të jeshtë zakonëshëm për i ati dhe për i federatës. Du më të mujë. Në t'ishtë të puna për me dalë një planet tjera dhe t'ishtë na lëgërit, po njeri ju po kërkove me ne i malë, duhet të rrishë malë, një i bobit, bashk i bobit si ajit. Pra nësë që e kërkëm shtetit duj, totale, një impenjem maksimal gjatë të sajave në gjitha mundësi të uja me i shkëni këshu që po të dëdalim dinitës për kuj dëdalim sepse jo po atë vetë një aktivitet vëllet mujor pas një lej pislikur këshu që më të kushtë bëse që ja vlen që dëdalim kërë nërë me qëfar dhe lej mune e sakrifice. Faleminderit për jush. Thank you, Professor.